shkruan me robaze. Ismail Kadere çeli vizitën zyrtare të presidentit të Francës Emmanuel Macron në një ceremoni ku ai pranoi titullin më të lartë të Republikës Franceze, oficer i madh i Legjionit të Nderit, të cilin ia dorëzoi presidenti i Francës. Gesti simbolik i presidentit Macron në vizitën e parë të një presidenti të Francës në Shqipëri jep shumë kuptim identitetit ton perëndimor, pasi Ismail Kadere është shqiptari që perëndimi dhe vetë Franca e ka pranuar si pjesë të vlerave të tyre më shumë se çdo shqiptar tjetër. Kjo ceremoni është një detaj i rëndësishëm se Shqipëria nuk është thjesht një vend që kërkon të shkojë në Europë, por është një vend i cili para se të jetë pjesë e Europës politike ka kontribuar për të qenë pjesë e kulturës perëndimore me universin e vlerave kulturore të Ismail Kadares. Ismail Kadare është së pari prova se Shqipëria e ka mbajtur kokën dhe vështrimin nga perëndimi, edhe në periudhat më të errëta të saj, duke prodhuar një letërsi dhe një shije kulturore pro-perëndimore tek shqiptarët e hetur për të gjetur diçka ndryshe nga vlerat e standardizuara të komunizmit që u ofrohej si propagandë. Adhurimi i shqiptarëve për Ismail Kadare në diktaturë si shkrimtari nga i cili duhet mbanin syt dhe mendjen për çdo sinjal që na lidhte me perëndimin e bëjnë atë një monument historik të vlerave perëndimore në Shqipëri. E gjithë letërsia e tij është një përpjekje për të gjetur dritë në mes të errësirës, për të gjetur vlera perëndimore të shqiptarëve që nga pushtimi nga Perandoria Osmane deri tek rrëzimi i komunizmit. Ismail Kadare është po ashtu prova se kombi shqiptar ka një gjuhë të gjallë unike, e cila ka mbi të gjitha aftësinë të prodhojë vlera që i shërbejnë gjithë njerëzimit. Ismail Kadare është babai modern i gjuhës shqipe, njeriu që ka dhënë provën se ajo ka fuqinë e gjithë gjuhëve të gjalla të botës që mund të prodhojnë vlera universale dhe standarde perëndimore në kulturën tonë. Dhe kjo është një nga shërbimet më të mëdha që ai ka bërë kombit shqiptar dhe një nga dëshpërimet më të mëdha që u ka krijuar gjithë atyre që duke degraduar debatet rreth gjuhës shqipe, shpresojnë që bashkë me shqipen të zhduken dhe vlerat e krijuara prej saj. Por ndryshe nga vendet e tjera në rajon dhe botë, gjuha për shqiptarët nuk është vetëm institucion komunikimi, por është institucion kombëtar, pasi shqiptarët identifikohen si komb vetëm me gjuhën. Kombet e tjerë identifikohen me fenë e njëjtë apo territorin, kurse ne na mban të bashkuar vetëm gjuha. Feti kemi të ndryshme dhe territorin e kemi të shpërndar në 5 shtete. Vetëm gjuha na mban të bashkuar dhe Ismail Kadarea është ringjallësi më i madh i gjuhës shqipe në histori. E vendosur në sfondin e një dite të madhe për Shqipërinë, e cila ishte mikpritëse krenare e 27 vendeve europiane, Ismail Kadarea mbylli ditën europiane të Shqipërisë duke i treguar mysafirëve europianë se në fillim nuk kemi ikur me varka dhe gomone drejt Europës, por kemi dërguar librat e Ismail Kadares, vlerat tona unike perëndimore, çka tregon se Europa ka qenë këtu jo në një banket festiv apo tryez bisedimesh si sot, por ka qenë si ëndër e ndaluar dhe si motiv për të mbijetuar ditëve tona të këqija. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.